A ke kshyre vest prom, shet promen, a ke kshyre... Unë e përfoli edhe prom, shet promen edhe më përgjësi që e shabë. Edhe e poshë pozit e kamerat. Edhe atët nuk i kshyre ti. Edhe e poshë pozit që shumë e sërme ke sotën. Po e po, tu a kryu, soda për shumë. Kërë e për? Kërë e për? Jo që kam pik dëp. Jo që kam pik dëp. Jo që kam pik dëp, da mo. Tik tak, tik tak. Ashtë pak e të prunë dhe të njerëzit, nëse i në sopën. Qëra e ashtë njëre? Kërë se ke këshyr. A vrendëm në nëmë? Kërë se ke këshyr. Tash, unë menoj që Dordi ka diçka personale me ty. Po dhe amon të full gjona personale, po... Mu po më duke një të amam si ledion... Unë e së bjen, unë nuk jam nivel që e bajnë rëzdu. Në të kërë koha mu pajtu juve dëve? Ja, jo, ja kom jo një fond një karierë temen për gjysë, e këna ndohë karierë në bashkë me to. Si që? Bashkë e këna ndohë. Në fondë të ati këna posë për bashkë, ma ka bu një senë, si nuk bëhet, po se që e ki në publik. Veç që kam ja zhdu ka atë pjesën temë. Ja, mërë e bani kejtë, Qili. A kine se me më privat? A kine më privat, Qili? Atër, nuk i Qili në përfalë të senet privat që kene. Falë me mua, lirësht. Nuk o, i din të i bëllë mirë. Po falë ti me mu privat që kine se në falë. Ska në lojën e privatet mi kalëzu që a bujna. Që kënë kamera, falë. Qome dëmi ti kalëzua. A dëmi ti kalëzu palova që i ke bëti dalavergjia. Okej, ato e në qashti që e personale, nuk kem nevoj me ni. Ska më nevoj e personale. Për ni është me si ju të... Valjan, mu në me ndalu kur të flasë, është e te për... Jo që më bjen mu në vesh, nësë më pengën e për më rrës. Ka një zvallaj probleme ka një zvesh. Pe disi të po një jem kërset ma shumë. Smune bërë. Janë, nëse dalë pe vetës, unë nuk e... Unë e të animon ndryshe i kejtën, si jam pyrtip. Ku, ku, ti e minë kejtë. Unë e të animon ndryshe. Ja e kërigunit qofë. Okej, unë e me... E kjerin e mytë, më venë e mytë. Respekt për njerëzit për shikus, për televizionin a ma. Ja, bre, si mizat një. Më sëmë dërë pe vetës dardë. Si miza je. Më sëmë në dyron me kalzu. Drejt kush jam unë, se tani me kalzu drejt kush jam unë, dhëtë... Gja. Okej, kalojmë për qashtive personale në qashtje shtetnure, zërtore... Në shpëfulli personale, vje keshën e thash, kjo dhe kalzu e personale, në thash nuk i kalzu. Malorat që i kina puna personale, në qashtje personale. Po. Se si jam unë e Berat Gjelili, kom me orë me... Ski nevoj më ma për me në kërkon për përshdo e. Valon, falë, se kuptova... Okej, asë një person jashtë këtu, veç përveç tema. Se kuptova që ato që tha dashnori më zgabosha që 5 vjetë jemi bashkë. Po. E 5 vjetë njimi. Po, njimi. Êshtë mos kohë ma shumë. Se ke shkuptova ma përdu në ty. Valon, dhe me bu një radit të shumë. Na, dhe me ditë... Jo, më stakthejmë në i gore, Dardi po, kalëzën që 5 vjetë këta i ka ndërtu karierën e mesë për bashkë. Sepse kanë punu edhe përmes Instagramit me disa lojva dhe përmes rjetëve tjertë. Jo, nga ka prish e kena hek pi grupit, se i nga ko treshi për sheshi. A i nga ka të ratu. Po unë e kur këto se këmë të ratu, kjo e mund ka të ratu. Okej. Desha me bë një analizë të fort. Atere, ju po më thoni Suadën. Ty po të tojmë na? Po bjën të tema ishte që kush dhe ta sulmon të më shumë dhe kush dhe ta mbron të ledionit dhe kush dhe ishin më të fort. Ka. Atëherë, Ledioni ju nuk e shikoni diçka që Ledioni edhe Suada njihen.